Këto momente, kur efektivi i forcave speciale vuri dorën në brez, u bën shkak për akuza të forta. Luan Baçi shpreh se ju tentua që ati si parlamentar t'i nxirrej pistoleta. Policia me skafandra atje duke shtyr në zonë pistoleta me mavuri të gjoksi, duke shtyr tutje. Ja ta plera që janë aty. Vetëm nga kamera. Me videon e tij në celular, gazmen Bardhi e cilson një akt të paprecedent që ndodh në oborrin e kuvendit. Në ambientet e brëndshme të kuvendit, forcat speciale të policisë shtetit kërcënojnë me armë deputetët e opozitës brënda ambienteve të tyre të punës. Debati vijoi me drejtorinë e policisë që lajmëroi se masat u morën për protestuesit jashtë gardës dhe se asnjë efektiv nuk ishte armë. Demokratët u përgjigjen me këtë foto, ku efektivi vë dorën në një lekun antiplumb. Por sërish në përgjigje, Plut publikuan ilustrimin ku mjeti shfaqet si bombul gazi locilës. Në fakt, përplasja nisi me mbërritjen e forcave me skafandra. U desh ndërhyrja e shefit të gardës që të ndalte situatën, mbështetur dhe në faktin se deputeti nuk mund të ndalohet, ndërsa opozita akuzoi se hyrja e tyre në ambiente duhet vetëm me leje të posaçme. I kemi të gjithë të dokumentuar, filmuar, i kërkova që urgjent të shkarkohen dhe të gjithë për ndjekje penale. Deputetet nuk mund guxojt mendoj dikush të afrohet jo t'i prek. Këtu shteti i horrave ka kaluar çdo limit. Demokratët nuk u tërhoqën deri në largimin e efektivëve nga ambientet parlamentare. Gjithçka nisi kur protestuesit që për javën e 31 tubuan para bashkisë, u drejtuan se lisë parlamentit, aty ku për një moment tentuan dhe të thyenin gardën. Me largimin nga kuvendi, demokratët deklaruan se do të paraqesin padinës pak për kryetarin e kuvendit, ministrin e brendshëm, drejtorin e përgjithshëm të policisë, drejtorin e policisë të Tiranës, disa punonjës të pa identifikuar policie, që si pas tyre u futën persona të armatosur në kuvend dhe kanosën me armë deputetët.